Përshëndetje miq të Top Channel, sot në studion e Top Talk kam të ftuar personin më të akuzuar dhe shënjestrën kryesore politike të Presidentit të Republikës, por dhe opozitës, antarin e Gjykatës së Lartë dhe Kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, zotin Ardian Dvorani. Natyrisht për shkak të pozicionit të tij si gjyqtar dhe drejtues i KED-së, zoti Dvorani ka qenë mjaft i kufizuar në reagimin publik dhe kjo intervistë e tij në Top Talk është dalja e parë dhe përpasoj përbën edhe interes për të hedhur dritë mbi disa çështje në lidhje me krimin e Gjykatës Kushtetuese, përfshirë dhe kallëzimin penal ndaj tij nga Presidenti Meta. Faleminderit zotit Dvorani që zgjodhet Top Talk dhe Top Channel për të folur në këtë situatë ku po ndodh krijimi i institucioneve të reja të drejtësisë shqiptare dhe përkatësisht Gjykatës Kushtetuese. Mirëdita, faleminderit për ftesë. Le ta nisim nga ngjarja më e fundit, në fakt nga kallëzimi penal që Presidenti i Republikës ka bërë ndaj jush, me dy akuza, sikurse shpërdorimit të detyrës dhe përvetësimi i titullit dhe detyrës shtetërore. Sa qëndrojnë këto akuza në raport me pretendimet e Presidentit që ka argumentuar në 38 faqe dy akuzat ndaj jush? Po, sigurisht që mund të ketë interes publik që njerëzit të dinë se çfarë mendoj unë, a qëndrojnë apo jo akuzat e tij, por çfarëdo gjë që të them unë, ajo nuk do të jetë i besueshme përderisa unë jam personi i akuzuar. Kështu që pikë së pari... Po me që Presidenti ka parashtruar disa argumenta, juve si palë kundërt me të mund parashtroni. Po pikë së pari, po unë mendoj që ne duhet të respektojmë kushtetutën e ligjit dhe t'i drejtojmë institucioneve. Presidenti më në fund, unë e kam thënë, duke zbatuar një përcaktim që ka kushtetuta dhe ligji, ushtroi një të drejtë, madje edhe detyrim për të bërë një kallëzim penal ndaj një funksionari tjetër publik, pavarësisht se sa qëndron. Dhe kjo është një gjë që ka ndodhur. Edhe unë si funksionar publik, gjithashtu, nuk dua që për këtë çështje të shpjegojmë gjëra gjatë nëpër media, por pikë së pari kam detyrimin të shpjegojmë ashtu si është e vërteta dhe ashtu si unë gjykoj pranë organit prokurorisë apo gjykatës apo ashtu si kurse parashikon ligji. Ajo që mund të them unë është paraprakisht është që është një akuzë, një kallëzim i mbështetur mbi të vërteta dhe mbi të pavërteta, të dukshme, me anë të cilave pastaj tentohet që të krijohet përshtypja se ka shkelje të kushtetutës dhe ligjit nga ana ime si kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ajo që mund të them, e kam thënë edhe publikisht me shkrim, nisja ose si thua fillesa mbi bazën e cilit Presidenti i Republikës ka ngritur këtë akuzë është që unë nuk kam respektuar parashikimet e kushtetutës. Kjo është tërësisht e gabuar, dhe duke qenë se është tërësisht e gabuar si interpretim, pastaj e gjithë pjesa që vjen më mbrapa, nga pikpamja ligjore nuk qëndron. Dhe e dyta, se kjo nuk ka të bëjë dhe vetëm me kallëzimin, radha është një koncept që interpretohet në mënyrë tërësisht e gabuar, dhe veprimet pastaj të Këshillit për dërgimin e listave pranë organeve është një veprim i cili nuk ndikon absolutisht fare në respektimin e kushtetutës së ligjit, pra edhe nuk mund ngarkoj me përgjegjësi penale personin tim në rastin konkret. Dje ndërsa ne njoftonim lajmin për kallëzimin penal të Presidentit të Republikës, u tha se Presidenti ka dërguar këtë kallëzim penal në 3 prokurori. Përse duhet shkojë ky kallëzim penal në 3 prokurori dhe a është kjo një lloj rrëmuje, po themi, proceduriale e kallëzimit? Pse është bërë ky lloj? A keni një lloj ideje për këtë? Unë nuk do të gjykoj rastin konkret, sepse unë jam dhe person i përfshirë dhe çdo opinion imi sigurisht do të ishte i vlerësuar në këndvështrime të ndryshme, sipas. Por një gjë e vere nga përvoja ime gjatë profesionale dhe nga praktika gjyqësore që nuk kam parë deri më sot që një kallëzim t'i drejtohet 3-4 prokurorive njerësh, përgjithsisht ata që janë profesionistë, që e njohin ligjin, kushtetutën, pretendojnë dhe e dinë se kush është prokuroria kompetente për të dërguar një kallëzim penal. Qytetarët e zakonshëm kjo gjë mund të justifikohet, sepse njerëzit vërtet kanë prezumimin e dinisë së ligjit, por nuk janë specialistë të fushët. Institucionet, unë mendoj që do të jenë pak më të sakta. Është pa dijeni kjo gjë apo pa siguri ndaj referencës, po themi, të institucionit ku kryhet kallëzimi? Për këtë duhet të pyesni ata që kanë bërë kallëzimin, jo mua. Unë mendoj që ligji është i qartë edhe në duke patur parasysh që ju keni një eksperiencë shumë gjatë edhe mjaft të mbushur
me detaje tilla, mendova që mund na ktheni një përgjigje në Por lidhje çfarë me do lloj këtë rast. përgjigje? Unë kam një përgjigje, por nuk besoj se do të ngëllonte mirë, duke qenë se jam person i akuzuar, tani unë të tregoj se çfarë do të bëjë akuzuesi. Juve nuk jeni ende i akuzuar sepse prokuroria nuk ju I ka thirrur. akuzuar nga që më ka bërë kallëzimin, pastaj pjesa e procedurës penale është një çështje tjetër. Po, juve thatë që i takon prokurorisë të vlerësoj, por pak më parë dhatë një arsye që procedimi ndoshta dhe nuk mund të nisë. Në fakt janë 3 prokurori që do të merren me këtë kallëzim, apo automatikisht 2 prej tyre do përjashtohen në momentin që nisë. Po kjo nuk mund të ndodhë. Nuk mund të ndodhë. Duhet ka një prokurori të vetme e cila ka kompetencë. Nuk mund të ketë kur 2 prokurori dhe 2 gjykata që janë njëherësh kompetent për të shqyrtuar një çështje. Kjo përjashtohet në mënyrë kategorike. Nëse një hetim do të nisë ndaj jush, automatikisht bllokohet dhe procesi në KED, apo nuk është kështu? Po pikë së pari unë mendoj që po e vetën në rolin e një prokurori nuk duhet të mendoj se kush do të jetë kryetari i KED-it vitin tjetër, nuk duhet të mendoj fare se kush është kryetari i KED-it, nuk duhet të mendoj fare se kush është kallëzuesi që në këtë rast është Presidenti i Republikës, ai ose ajo duhet të zbatoj rigorozisht parashikime që ka kushtetuta, ligji dhe sidomos ligji penal dhe ligji procedural penal. Akuza kryesore, kryesisht dhe politike, ndaj jush është se keni përdorur procedurat, keni vonuar qëllimisht kandidaturat për ta vënë presidentin në vështirësi zgjedhjeje në raport me afatet dhe emrat për Gjykatën Kushtetuese. A keni ju një argument në lidhje me këtë? Kushtetuta ka bërë një zgjedhje të re, ka thënë që ju jeni 3 institucionet kompetente për të zgjedhur dhe emëruar gjyqtarët, por ata që shprehin interesin për të kandiduar duhet të verifikohen nga një organ tjetër i pavarur nga 3 të parët, apolitik i përbërë vetëm nga gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët duhet të verifikojnë integritetin e tyre, pasuror, moral dhe aftësitë profesionale, dhe për ata që kualifikohen, pastaj po ky institucion duhet të bëjë renditjen e tyre. Pra sipas meritës profesionale dhe meritave morale, i pari, i dyti, i treti, i katëri, i pesti, i gjashti, i shtati e kështu me radhë. Dhe kushtetuta pastaj përcakton, dhe unë nuk e di se si mund të diskutohet kjo nga kushdo qoftë, në mënyrë të shprehur që anëtarët përzgjidhen ndërmjet kandidatëve të renditur në 3 vendet e para nga lista e Këshillit të Emërimit në drejtësi. Nuk ka të 4, nuk ka të 5, nuk ka të 6. Po pse kanë shkuar 4 emra në presidencë? Po, edhe këtë mund ta sqarojmë. Sapo ju folën për procedurën e verifikimit. Procedura e verifikimit të kandidaturave bazohet mbi disa kushte kandidimi. Kushte ligjore. Kushtetuta i parashikon një pjesë të kushteve dhe një pjesë të tjera ligje dhe thonë kandidati i cili plotëson këto kushte apo lejohet të kandidojë, ose kandidati i cili përfshihet në këtë ndalim ligjor nuk lejohet të kandidojë. Dhe Këshilli i Emërimit ka bërë këtë detyrë. Dhe unë mund t'ju them që në këtë proces për 4 vendet vakante përfunduan të kualifikuar, të lejuar vetëm 6 kandidat për të 4 vendet vakante. Tani ligji parashikon që Këshilli, mbasi përfundon procesin e verifikimit të kushteve të kandidimit dhe bën vlerësimin, i përcjell organit e martesë listën. Pra 4 emrat shkuan në presidencë. 4 emra, sepse ishin 4, mund të ishin edhe 12, mund të ishin edhe 6, nuk ka rëndësi. Dhe detyrimi jonë është që t'i përcjellim listën. Ai më ka sjellë 22 dhe unë i përcjell 4 që kanë mbetur. Zoti Dvorani. Por ama kushtetuta është absolutisht e qartë, është një nga 3 të parë. E kuptova. Përse Presidenti i Republikës duhet bënte zgjedhjen e 2 anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese menjëherë dhe jo sikurse pretendohet nga një logjikë juridike që duhet zgjidhte Presidenti, pastaj me radhë Kuvendi, pastaj Gjykata, pastaj prapë nga e para Presidenti. A mund na sqaroni këtë gjë? Sepse është ngritur. Po do përpiqem ta them në mënyrë të thjeshtë. Pra, kushtetuta me ndryshimet e vitit 2016, ndryshe nga ajo që ishte më përpara, në kohën në të cilën Presidenti shpallte vakancën, jo nuk shpallte vakancën, por Presidenti bënte procedurat e përzgjedhjes kandidatëve, zgjidhte gjyqtarin kushtetues dhe dekreti i tij miratoi ose rrëzoi me vendim të kuvendit. Kjo ka qenë procedura. Me ndryshimet e vitit 2016, e thash pak më përpara, kushtetuta thotë që 3 anëtarë emërohen nga Presidenti, 3 nga kuvendi dhe 3 nga gjykata e lartë. Kjo është e qartë tani më. Pra, pikpyetja që do të lindte ishte, po kush e ka radhën, kush do të emëroj cilin në vakancë, dhe për këtë arsye në kushtetutë është parashikuar
në mënyrë të qartë që po të kemi parasysh edhe një tjetër, mandatet kushtetuese janë 9 vjeçare. Dhe pikpyetja do lindë, kush do ta emërojë? Tani ne kemi, sepse kur është miratuar kushtetuta, amendamentet në 2016, Gjykata Kushtetuese ishte me përbërje të plotë. Me sa kujtojnë kanë qenë 9 gjyqtar dhe kur është hartuar kushtetuta është menduar se si do të zvendësojnë rotacioni normal, po. Rotacioni është një normal dhe ripërtëritja sepse do të të organet. Atëherë u parashikua që vakancën e parë që do të krijohet, madje libri Gjykatën Kushtetuese e tregon më detaje, e emëron Presidenti Republikës. Vakancën e dytë e ju po flisni për një gjendje normale, pra jo një gjendje normale dhe jo normale. Në momentin që krijohet vendi vakant, pra kompetencën kush e ka? Presidenti i pari. Në momentin që krijohet vakanca e dytë, kush e ka kompetencën? E ka kuvendi. I treti, Gjykata e lartë, i katërt, Presidenti dhe kështu me radhë deri tek vendi i nëntë. Kjo është rada që përcakton kushtetuta. Në kushte normale të rotacionit dhe zëvendësimit të anëtarëve të Gjykatës Kushtetuese. Në kushte normale dhe normale, sepse gjëja më e rëndësishme është që 3 organet të ushtrojnë kompetencën e tyre të zgjedhin secili në përhershmëri nga 3 gjyqtarë. Dhe kjo garantohet duke pasur një radhë se si vjen radha secilit. Koha se kur e shpall vakancën organi i martesës, ta zem Presidenti, me qenë se pra njofton Gjykata Kushtetuese, e shkruaj një vakancë. Sigurisht që ka disa afate në kushtetutë dhe në ligj që duhen respektuar. Koha se kur ai e shpall, afati më falni se duhet të bie shkurt, afati kohor që ai lejon kandidatët të ofrojnë interesin e tyre. Koha kur ai dërgon në Këshillin e Emërimit të Drejtësi, koha që i merr Këshillit e Emërimit të Drejtësi, janë të përcaktuar, ka disa afate, jo do të përfundoj. Pra koha se kur e përfundon Këshilli verifikimin dhe rendimin e kandidatës, koha kur e çon edhe të tjerë, kjo është një çështje tjetër, por e rëndësishme është që mbasi Këshilli i Emërimit të Drejtësi ka bërë renditjen, për atë vakancë kompetent është ai organi i cili ka marrë nismën së pari. Tani ajo që ndodhi në situatën aktuale është që ishin të gjitha vakancat për njerëz në proces. Dhe unë dua të besoj që është një interpretim për shkak të maksive profesionale ose për shkak të një këndvështrimi, nuk e di, s'dua ti ve epitete, të kushtetutës që thotë që rradha përcaktohet me momentin e emërimit. Kjo pastaj ky është nëse ky do të ishte arsye, kjo të krijonte skenare pafund, bllokimi, vonesash e kështu me radhë. Praktikisht kemi 2 antare Gjykatës Kushtetuese për të njëjtin vend. Pra zonën Xhaferllari që është dekretuar nga Presidenti i Republikës jashtë afateve të përcaktuara dhe zonën Arta Vorpsi, e cila ka hyrë si e para e listës, por pa dekretimin e Presidentit të Republikës, gjë që nuk është reflektuar në Gjykatën Kushtetuese. A ndjeni juve përgjegjës për këtë lloj situate të kuptimit që ka krijuar një lloj ngërçi në këtë institucion kaq të rëndësishëm dhe në këtë pikë kaq të rëndësishme të reformës? Absolutisht jo. Kjo nuk është një përgjegjësi e imja. Mënyra se si e ushtrojnë kompetencën dhe detyrën e tyre kushtetuese organet e martesës, kjo është përgjegjësia e tyre dhe përgjegjshmëria e tyre. Këto pyetje mund t'ju drejtoni atyre. Me që akuzat drejtohen ndaj jush, prandaj ju pyes. Patjetër. Por nëse nisesh nga ideja që rradha është dita kur Presidenti firmon dekretin apo kuvendi merr vendimin e miratimit të kandidaturës, kjo është një tjetër çështje, por unë mendoj që kjo është tërësisht jo korrekte në aspektin juridik. E shpjegova, ka 1000 mënyra për ta shpjeguar këtë gjë, pra rradha është momenti që lind vakanca, kush është kompetent, ku përfundon procesi, kjo është një çështje tjetër. Kjo është një çështje tjetër që nuk ka lidhje fare si thua, me kushtëzimin e njëri tjetrit, pra të kuvendit dhe presidentit. Secili prej tyre, mbi listën që çon Këshilli i Emërimit të Drejtësisë duhet bëjë zgjedhje të tjera. E kuptova. Zoti Dvorani, kush sot, sipas jush, me atë që ju njihni, se natyrisht ju e njihni procesin shumë herë më mirë se sa ne që ndjekim nga jashtë. Duhet jetë antare Gjykatës Kushtetuese zonja Xhaferllari, apo zonja Vorpsi, apo asnjëra prej tyre dhe procesi duhet rikonceptuar nga e para për të dyja zonja? Po këtë duhet ta thosh organi i martesës. Po ju pyes për shkak të eksperiencës që ju keni dhe njohjes procesit, me që ju kam dhe në studio. Do ishte shumë mirë që të dinim një mendim. Po ju marr si ekspert në këtë rast.
Po tani është e vështirë të ndaj eksperti nga pozicioni im, sepse gjithsesi publiku nuk do më besonte thjesht si ekspert, po do më shikonte edhe si një person të përfshirë. Ne kemi nevojë që të kemi gjykatën kushtetuese. Unë nuk kushtetuese. kam përfshirë askënd në këtë gjë, po të tjerët po më përfshinë në këtë proces. Unë di të them që kushtetuta parashikon një gjë e cila nuk ka vend as për të diskutuar, që antarë e gjykatës kushtetuese nga presidenti, nga kuvendja apo gjykata e lartë, detyrimisht zgjidhen ndërmjet 3 të renditorëve të parë në listë. Pra, juve thoni që Arta Vorpsi duhet jetë gjithë argumentat, edhe qoftë argumentat në thonjza që jepen, jo për afatin e jo për radhën e kështu me radhë, pastaj nuk kanë asnjë rëndësi. Një gjë të paktën është e qartë. Të paktën një gjë, unë nuk e di se si nuk mund të pranohet kjo gjë. Që në 125 shkruan që antarët përzgjidhen ndërmjet kandidatëve të renditur në 3 vendet e para nga shërbimi me drejtësi. Nuk ka 4, nuk ka 5, nuk ka 6. Me gjithë pozicionin tuaj të vështirë dhe nuk është as pak i vështirë pozicioni. Ju falenderoj që zgjodhët që të flisni në këtë moment, natyrisht që nuk është një moment shumë. Unë nuk jam në vështirësi sepse kështu lexon kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Do të pyes ndryshe. Dhe unë nuk më intereson fare se si. Jo, pyetja që doja të bëja dhe prandaj bëra parashtresën e vështirësisë pozicionit tuaj është që e ka shkelur Presidenti i Republikës që emëroi zonjën Xhaferllari kandidate dhe antare të Gjykatës Kushtetuese dhe jo zonjën Arta Vorpsi, siç e përcakton kushtetuta që ju thoni. Pra, unë nuk do të gjykoj fare Presidentin e Republikës në këtë aspekt, por mendoj që një shpjegim duhet të jepet publik. Dhe kush duhet ta bëjë këtë? Ai që e ka marrë atë vendim. Presidenti i Republikës thotë që zonja Xhaferllari është antare e Gjykatës Kushtetuese, ndërkohë që ju thoni që këtë shpjegim, pra si mundet të shkosh në vendin e 4, duhet ta japi dikush të shpjegim. Pra nuk mundet të bësh përgjegjës të tjerë, nuk po them të akuzosh, dhe ndërkohë të mos shpjegosh të heshtësh. Kodi i heshtjes ndaj argumentit, pra ndaj veprimi që ke bërë vetë, nuk është një sjellje korekte për ta sqaruar pushtetarët. Duhet të japin argumentat. Përse kjo shprehje afirmative që quhet në gjuhën profesionale, pra kjo shprehje e prerë e kushtetutës ndërmjet 3 vendeve të para, e cila përsëritet vazhdimisht edhe në ligj, nuk është respektuar. Pra, Presidenti nuk e ka hapësirën që të zgjedh nga 4 emra qoftë 4-rin, po duhet zgjedhë patjetër brenda 3 emrave dhe kryesisht emërtesën e parë. Kjo është e shkruar në kushtetutë. Nuk e them unë. Nuk kam çfarë të komentoj. Në këto pjesë dhe minutat fundit do doja t'ju pyesja pse e keni pyetur veten pse jeni i targetuar politikisht nga opozita dhe Presidenti i Republikës, juve jeni emri më i përfolur sot. Etiketime nga më të ndryshmet, por ndojnë mbi ju. E keni gjetur dot përgjigjen e kësaj pyetje pse ju akuzojnë politikisht dhe kaq fort? Po, unë nuk di të jap një përgjigje, duhet të pyesni zotërinjt apo zonja që i më targetojnë. Po unë jam i qetë për një gjë. Unë respektoj kushtetutën dhe ligjin deri në fund. Atë që kam bërë gjithmonë do ta bëj në mënyrë të vazhdueshme. Me çfarëdo lloj mënyre të targetohem, me çfarëdo lloj mjeti, institucional dhe jo institucional, unë do të bëj detyrën time deri në fund, sepse kjo është detyrim, nuk është një zgjedhje ime. Ky është një detyrim dhe unë kam për detyrim të respektoj kushtetutën dhe ligjin. Pastaj dëgjoj se është edhe delikate ky diskutim, sepse shumë nga ose një pjesë e mirë e personave që më targetojnë janë persona të cilët ju po e shkruajnë në media, edhe janë gjykuar në gjykatën e lartë nga ana ime. Por nuk besoj se duhet të jetë ky motivi i tyre. E dyshoni që kjo ka një ngarkesë në kuptimin real? Nuk e di ta them. Juve ju akuzojnë se jeni një njeri i afërt i Partisë Socialiste. Pse ndodh kjo gjë? Ju kanë akuzuar se keni marrë pjesë edhe në forume politike të Partisë Socialiste. Po, nuk e di unë e para një herë në jetën time deri më sot nuk s'kam bërë kurrë jetë politike. As para vitin 90, as nuk kam qenë në antar partie, as nuk kam qenë pas vitin 90 antar partie. A keni qenë ndonjëherë prezent në ndonjë mbledhje të Partisë Socialiste? Jo, po do të them se që nuk kam jetë politike. Jeta ime, kushdo që shikoj kurrikulumin tim, është tërësisht profesionale dhe në funksione të natyrës profesionale. Nuk kam asnjë moment jetë politike në aktivitetin tim. Kam punuar vetëm si në punës publik dhe tashmë jam gjyqtar. Pra, kjo është jeta ime profesionale. Këto akuza që kam marrë pjesë në aktivitete, unë nuk e di, nëse i referohen, e dëgjova para se ty janë në studio, zoti Sali Berisha, i cili rikujton
pjesëmarrjen time në një aktivitet Partisë Socialiste. E vetmja gjë që mund të them se nuk mund t'i drejtohesh tjetrit në mënyrë tjetër, po kjo është një gjë e pavërtetë dhe nuk duhet të thuhet. Njerëzit që kanë marrë përsipër të komunikojnë me publikun duhet të jenë të kujdesshëm që të thonë gjërat e vërteta. Opinioni nuk ka rëndësi. Me opinionin mund të mos pajtohesh, po me të vërtetën duhet të jesh i ndershëm, kushdo qoftë ai. Dhe në këtë rast bëhet fjalë për një aktivitet në të cilin unë kam marrë pjesë bashkë me një kolegun tim gjyqtar, si përfaqësues dhe antar të kryesisë së Unionit të Gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë. Në atë mbledhje kanë qenë përfaqësues të shoqatës së Gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë, të Unionit të Prokurorëve, dhoma avokatisë, noteristë, pra të gjitha jo vetëm institucionet në cilin vit bëhet publike. fjalë për këtë lloj aktiviteti. Po nuk e di zotëria në fjalë, mund të ma kujtoj sepse i pas ka ngelur në mendje kjo gjë, dhe aty unë kam përfaqësuar një grup interesi. Dhe në atë mbledhje unë kam qenë si përfaqësues bashkë me kolegun tim mbi bazën e vendimit të marrë nga Unioni i Gjyqtarëve. Pra nuk kam qenë si individ në një mbledhje partie. Dhe në atë mbledhje, me sa kujtoj, të organizuar nga opozita, nuk e di vetëm PS-ja, me një pjesë përfaqësuesit më të lartë të institucioneve ndërkombëtare në Shqipëri, të ambasadave, organizatave të shoqërisë civile, kështu me radhë, ishte një aktivitet shumë i madh. Pra, kjo është një gjë e pavërtetë, sepse po të ishte vërtet do të ishte e rëndë. Pra, një gjyqtar i ndalohet të bëjë jetë politike. Kjo është një gjë primare, por ama duhet të thënë e vërteta ashtu si është. Jemi në kushtet në gjithë botën, duhet ta them edhe këtë gjë, gjyqtarët, për aq sa mund të kenë një zë në zhvillimet politike, po them, apo në zhvillimet e legjislacionit, e reformave kështu me radhë, e kanë nëpërmjet shoqatave dhe unioneve. Shoqata dhe unione, gjyqtarësh, prokurorësh kanë në gjithë Europën perëndimore. Andaj nga ne duam të shkojmë. Nga lindja mund të ketë pas ndonjë gjë tjetër. Po unë nuk i përkas asaj kohe. A do të bllokohet, si e shikoni ecurinë e krijimit të Gjykatës Kushtetuese? Ky proces do të vijojë apo do të bllokohet në dijenin tuaj me sa e njihni procesin, njerëzit që po angazhohen, njerëzit që po antarësohen dhe po bëhen pjesë e Gjykatës Kushtetuese me procesin tuaj dhe kallëzimin penal nga Presidenti i Republikës? Si e shikoni? Do të vijojë ky proces? Se për njerëzit kjo është më e rëndësishme, që Gjykata Kushtetuese të krijohet dhe të funksionojë. E para një që unë nuk jam pronari i Shqipërisë drejtësi, unë jam një funksionar i cili nuk është kandiduar, por unë kam detyrimi sipas ligjit dhe shortit, apo sipas ligjit ta ushtroj këtë detyrë. Pra, KED-i nuk duhet të personifikohet me mua. Unë jam thjesht dhe një nga Lejoni të pyes për diçka këtu, se më kujtohet tani vendimet që i merrni dhe këto vendime që janë reflektuar qoftë me listën, qoftë me afatet me të gjitha, kanë qenë personale, sepse ju akuzojnë dhe për këtë gjë që juve i keni marrë në mënyrë personale apo kolegjiale? Vendimet e Këshillit të Mbretërorë drejtësi janë kolegjiale, por vendimet për lejimin ndalimin e kandidimit, vendimet e vlerësimit, të renditjes, vendimet e listave, janë të pasqyruara dhe reflektuara këto të gjitha? Të gjitha këto i gjeni në faqen zyrtare të Gjykatës së Lartë, seksioni për Këshillin e Mbretërorë drejtësi, ku janë në mënyrë të hollësishme të gjitha vendimet, të cilat janë dhe shumë të gjata dhe shumë të arsyetuara. Kështu që kjo, po dua t'i kthejmë asaj që më pyetët përpara. Unë nuk e kam shqetësim, a do të jem as do të jem në vitin tjetër në Këshillin e Mbretërorë drejtësi, sepse kjo nuk është zgjedhja ime. Në qoftë se kushtetuta dhe ligji më obligon ta bëja detyrë, unë jam i detyruar ta bëja detyrë. Pjesëmarrja në Këshillin e Mbretërorë drejtësi, nëse të bie shorti, në mbledhjet e tij dhe në procedurë është e detyrueshme, nuk është zgjedhje. Njerëzit duhet ta kuptojnë këtë gjë. Dhe nuk është e rëndësishme a do të jem apo. Për mua e rëndësishme që Këshilli i Mbretërorë drejtësi, ashtu si ky këshill funksionoi dhe po funksionon dhe ka punon intensivisht, është një punë e jashtëzakonshme, njerëzit nuk mund ta imagjinojnë dot, të vazhdojë të funksionojë edhe vitin tjetër, sepse ka ende 2 vende vakante në Gjykatën Kushtetuese, të cilat ne i kemi në proces. Dhe ndoshta të shpresojmë që vitin tjetër dhe Gjykata e Lartë të jetë e mundshme për të pasur quorumin të ketë 3 vakanca të tjera për të përpunuar. Kemi në proces përzgjedhjen e inspektorit të lartë drejtësisë, pra ne jemi në një proces shumë intensiv pune në këtë moment. Dhe diçka të fundit, për sa i përket Gjykatës Kushtetuese, që është edhe pika më e nxehtë e momentit për reformën në drejtësi, duhet jetë vetë kjo gjykatë që duhet të bëj shqyrtimin, po themi, të çështjes së anëtarëve të saj tashmë për të gjykuar statusin e tyre, apo është një gjykatë administrative që mund të gjykojë? E kam fjalën për 2 anëtarët e reja, zonën. Unë nuk jam konstitucionalist, nuk e mbaj veten për ekspert të fushës drejtës kushtetuese.
Kështu që për këtë çështje mund të pyesni ose do të sugjeroj të pyesni ata që janë vërtet konstitucionalistë, jo ata që e vendosin emrin si të tillë, për të dhënë një shpjegim se si, po unë di që kushtetuta dhe ligji lejon gjithmonë një hapësirë, zgjedhje. Dhe besoj që nëse institucionet janë të përgjegjshme dhe vërtet kanë parasysh interesin publik dhe ecurinë e reformës, zgjidhja absolutisht gjendej, sikundër duhet ishte gjendur edhe lidhur me atë gjithë të zhurmën e madhe që bëhet mbi radhën kohën e munguar midis kuvendit dhe parlamentit për të përzgjedhur ata gjyqtarët. Sepse ka një parim kushtetues që është parimi i lojalitetit kushtetues bashkëpunimit. Institucionet duhet të bashkëpunojnë. Nuk është përgjegjësia e shërbimit të emërimit në drejtësi nëse presidenti dhe kuvendi nuk gjejnë gjuhën e bashkëpunimit. Këtë përgjegjësi e kanë vetë. Okej. Faleminderit zoti Ardian Dvorani, që ishe në Top Talk për gjitha mendimet dhe shterimin e asaj çka po ndodh me procesin e emërimeve në Gjykatën Kushtetuese dhe procesin e Këshillit të emërimeve në drejtësi. Ndoshta do kemi prapë mundësinë në të ardhmen të flasim për këto procese. Faleminderit juve që na ndoqët ky ishte Top Talk për ditën e sotme, sikurse ndoqët kishim Kreun e Këshillit të emërimeve në drejtësi, njeriu më i përfolur dhe më i akuzuar nga opozita dhe Presidenti i Republikës për atë çka po ndodh me emërimin në Gjykatën Kushtetuese. Qëndroni me Top Channel, bashkë mirupafshim.